Për shëndetit të dashur në zëmës, unë jam Bahri Koskoviku, arsimtari Gjuhës Shqipe, po vazhdoj me transmitimin online të temav dhe njësive mësimore. Tema mësimore që të të trajtojmë sët është si ti përdorim rasët. Kjo është një temë specifike, sepse trajton një veçori shumë specifike të Shqipës përkasisht të strukturës e saj gramatikore rezultatet e pritura, që shënojmë të arrim në trajtimin e kësaj një simë simore janë, në mësojnë përdorim në rasav dhe funksionet gramatikore për kase që korrespondojnë me përdorim në tyre në për rasav. Si kundër e kemi mësuar dhe më përpara, Shqipja është një gjuhë e pasur me mbaresa, pra ka një sistem të pasur mbaresor, por në të njëtën ko, ka dhe një sistem të zhvilluar apo në zhvillim parafjallorë. Pra ndaj, edhe arrim në konkludimin se ka dy mënyra për të identifikuar rasën e një emri. Pra ka dy mënyra për të identifikuar formalisht në dukje rasën e një emri, për mes mbaresa dhe për mes parafjallë. Naturisht, në traditën tonë shkollore, kur bije fjalla për të identifikuar funksionet gramatikore të një emri a për emri, ne zakonisht përdorim edhe pyetjet e rasën. Për shemblë, Në tekstin edhe më poshtë kemi një numër shembojsh ku fjalet me ngjyrë të kuqe janë emra, për të cilat ju të dashur në zënës duhet të identifikoni përdorimin e tyre, funksionin e tyre, kuptimet e tyre. Pra, rasa është një referenëse shumë fisht, pra jë ndihman edhe për të daluar kuptimet e fjalve, edhe për të identifikuar funksionin gramatikore të tyre, por edhe kuptimet gramatikore të ndonjë fjale për kase në tabelën e vijim pra, nga këta shembu, ju duhet i daloni përdorimet e këtyre rasat, dhe një kosisht të daloni kuptimet e përdorimit të tyre. Për shembu, genësi nuk për po e kupton thelbin e në dëtyres. Kush nuk për po e kupton thelbin e në dëtyres? Genësi. Pra, genësi është përdorur në rasën e mërore. Kë nuk për po e kupton të thelbin e në dëtyres. Grupje e mërore thelbi në dëtyres është përdorur në rasën e kalëzore. Trimi për po i bëndë dëtyrat e kujt, e shtëpis, Pra, kemi pyytin e rasës gjinore. Rasës gjinore, si e kemi mësuar në parë që atë lakimit e emrit, ka një spesifik, sepse ka një njën si një mjetë gramatikor i cili formon trajten e rasës gjinore. Mësusi i dha gencit shpërblimin e parë, kujt i dha shpërblimin e parë mësusi? Gencit. Pra, pyytja në për të identifikuar rasën, përdurimin e emrit në rasën e dhanore. Në kafe, kishte e gjitha ndejt të më cigarësh. Këtu kemi përdorimin e rjedhore që pashquar. Pastaj, kemi dhe ndërtimit e tjera parafjallore, ku janë parafjallet ato që ndimojnë për të daluar rasin e njemri, si kur e kemi specifikuar dhe këtu. Rasa pasqyron funksionin gramatikor të njemri. Kuptimet e rasa vdalohën në varsit e përdorimit të trajta të emrit a për emrit në fjali. Këtu kemi një shembul, 5 fjali, ku emri jeta i theksuar me ngjyrë të kuqe është ka pesë përdorime. Jeta lexon librin, jeta shënon personin që kryen veprimin apo veprosin, libri i jetës u lexua nga të gjithë. I jetës tregon raportin pron pronar. Ju drejtuam jetës për ndihmë në shembullin e tretë të regon personin që i drejtojt veprimi. Të gjithë e duan jetën, jetë është në personin i cili është objekti veprimi të shprejrë nga folja duan. Dhe e mora librin për jetës, këtu kemi një raport midis disë dhe marësit. Jo gjithmonë në rase e mërore është rase veprusit. Për shemë, era theu drejtarit, era theu këmbën, në shembulin e parë, era shënon veprusit, pra personi që li kreju veprimin, por në shembullin e dytë era prapush në rastin e mrorë, por nuk shënon veprusin, shënon pësuesin. Rasa e mrorë është rast për fasuesin e emrit. Kur dallojmë tiparat gramatikore të një emri, gjithnjë i referohemi trajtës për të emrit. Për mësemrin identifikojmë edhe funksionin gramatikor të një fjale. Çfarë çka duam të themi me këtë? Sikundër thamë në fillim të njësisë të temës mësimore. Rasa ka një referens të shumë fisht, a shërben, edhe për të daluar kuptimet e përdorimit e një emri, varsish nga trajse e rasore që përdorim, por shërben edhe për të identifikuar funksionin gramatikor të një fjallë. Përdorimet e emri tjeta, i shohim në vazhdim për mes saj tabele gramatikore. Emri jeta, në rasën e mërorët, dhe në funksionin e kërë fjallës në rasën gjinore në funksionin e përçaktorit, në rasën dhanore në funksionin e kundrinarit të shdrejt pa parafjarë, në rasën kalëgjore në funksionin e kundrinarit të drejt dhe në rasën rjedhore në funksionin e kundrinarit drejt si të shdrejt me parafjarë. Ndërtimet me parafjarë. Si ti trajtojmë të ndërtimet me parafjarë? Si te kuptojmë kuptimin e tyre, por edhe rasën e përdorimin të tyre në fjali? në në ndihmuar nga shara, do të takohemi të kura, i adole me ndihme në migjve, diskutuan për problemet e klasës, genë si me petritin shkuan në shkollë, e kështu me radhë, e kështu me radhë. Tabela në vijim në tregonë se si mund të identifikojnë përdorimin e rasaf të emrit. Parafjalet të rasës e vërori në parafjalet nga, te ose tek, të rasës gjinore, lokacionet parafjalore, me ndihme me anë me mendimin e dhanorja, si kundër e kemi mësuar për para, është një rast jo parafjallore në gjuhën Shqipë. Kalzoria është rast tipike parafjallore, por është rasta që ka mësë shumë të i parafjall. Parafjallet me, për, pa, mbi, në, nëpër. Sigurisht, brenda kësaj tabele nuk i kemi përshirë të gjitha rasat që janë pjesë e rasës kalzore. Rasa rjedhore, prej, drejt, afer, brenda, jashtë, si për, për, kur janë para një emri. Du të rëheqim mbrejtjen se disa para në gjuhën shqipe kanë një përdorim të dyfisht. Pra, ë uh, disa fjalë pra kanë një përdorim të dyfisht, si para dhe si ndajfolje. Problemin duhet ta gjikosh drejt, drejt është ndaj folje, sipas traditës son gramatikore. Gjenci si nis drejt shtëpis, drejt është para sepse gjendet para një emri. I ku larg, larg është ndajfolje. folje. I ku larg shtëpis, larg është para Pra, fjalet e theksuar me ngjyrë të kuqe, si drejt, larg, janë ndaj folje kur e plotsoj një folje, ndërsa janë para fjalë kur janë para një emri apo për emri. Shembuj të tjerë të përdorimit të rasa. Ktu kemi disa shembuj të dhënë ku fjalët me ngjyrë të kuqe duhet trajtuar funksioni i tyre gramatikor, respektivisht përdorimi i tyre në perasa. Te uta u zgjod deputete. Deputeti është kallëzuesori i kryefjalës, sikundër kemi thënë edhe përpara, se deputete është si përcaktuar se për kallëzuesor sepse plotson një folje dhe tregon tiparet e kryefjalës. Prandaj quhet kallëzuesori i kryefjalës, pra quhet kallëzuesor sepse plotson kallëzuesin dhe quhet dhe i referohet kryefjalës duke treguar disa tipare e saj. Atë e quhen hutaç. Hutaç E plotëson kalëgjusin, prandaj quet kalëgjusori kundrinës, por i referohet kundrinës, prandaj edhe quet kalëgjusori kundrinës. Shembujt në vijim, artësimtar një besim ban leksionën në matematikë, mësuesës vlorë ju dhashmimi parë. Emrat artësimtari dhe mësuesës janë në funksion ndajshtimi. Që është ndajshtimi? Ndajshtimi është një loj përçaktori e cili të regojnë ti pare emrit a fërtië. Në rastin konkret, të regon pozë apo të regon një ofiqë. Dë gjoj e limoni. Limoni është pjesë një grupë e mërë, prandaj pra dhe në funksionin e përçaktorit. Sokol dë gjoj e nënë, sokol ka një, një gjërim të theksuar emocional, apostrofon një përçan edhe është në funksion të thirorit. Të dashur në gjënës, para se të përfundojmë këtë temë simore, Si dhe ty shtepi e keni të trajtoni ushtrimet për kase në librin Gjua Shqipe 9, në disa fjalite për gjedra ushtroni përdorimin e rasat të emrit dhe për emrit dhe përcaktoni funksionet e tyre gramatikore. Ju dëshiroj dhe gjim të kënsh.